Historikisht, në kohë të fushatave elektorale ka pasur tendenca në rritje së aktivitetit. Pse? Kjo lidhet pak edhe me mundësinë angazhim të forcave policore në pra i është dashë të merren me garantimin e fushatës, me aktivitete, me strapacime, me gjithë dhe shpesh ndodh që jo shpesh po në pothuajse në disa raste ka ndodhur që ka patur rritje të parametrave të krimit, pavarësisht reagimeve të shpejta që janë bërë. Bile në disa raste ka patur edhe në i rast shtim kultivimi. Paktën në rastin e kësaj fushatës që u bë tashmë, nuk u përputh kjo afati i fushatës me kohën e mbjellës. Dhe kjo i jep mundësi tashmë që ka kaluar në fushatë masive, policia ka kalu intensivisht tashmë, dhe më thënë, u qëru edhe nga fushata elektorale të meret me përndalimin e kultivimit të kanabisit. Fakti që po bëhen edhe në ambjendet mbjellës do të thotë që po punohet shumë, dhe më thënë, është tu Afrika, sepse mos harrojmë me Polin i majmen me ara ishin tashme, punohet, si që punohet mes Londres, është bënë mes Tiranës, është bënë, pra po luftohet, punohet edhe me informacione, punohet me dhëna tjera, pra nuk mund të themi që, apo të themi që policia bënë sikur si shef.